Këngëtarja njohur shqiptare ta finalizoi zeqëri disa muaj mes disa fotove në Instagram ka zbuluar se ka rigjetur dashurin. Mirë po artistja dhe partneri saj Krishtin Gjergji kanë vendosur që lidhjen e tyre ta çojnë në një tjetër stad, atë të martesës. Sipas disa burimeve për media online Prime, Dafina po merret në përgatitjet për ditën e saj më të veçantë, e cila do të ndodhë së shpejti. Në dasmën e tyre, çifti do të ftojë me të mbrethin e tyre të ngushtë pasi ata preferojnë diçka private.